Përshëndetje në zonës të dashur. Mirë se po takohemi përsëri me mua mësuesen Aulon. Sot së bashku do ta zhvillojmë një njësi të re në lëndën e gjuhës shqipe. Njësia e re titullohet Fjalia thirrmore. Hapni libra tuaja të gjuhës shqipe në faqen 29. Atëherë në zonës të dashur. Para se të fillojmë shpjegimin e njësi së re, do të bëjmë një përsëritje së bashku. A ju kujtohet? Ne kemi mësuar për fjalin, apo jo? Deri më tani kemi mësuar dy lloje të fjalive. Ato ishen fjalia, dëftore, apo? A ju kujtohet juve në zonës të dashur se çfarë kemi thënë që tregon fjalia dëftore? Mendoni pak. Ne kemi thënë që fjalia dëftore shërben për të treguar apo përshkruar diçka, apo jo. Kemi thënë po ashtu që fjalia dëftore mbaron me pik. A është kështu? Bukur, vazhdojmë cilën fjali tjetër e kemi mësuar, a ju kujtohet? Kemi mësuar edhe për fjalin pyetëse. Çfarë kemi thënë që tregon fjalia pyetëse? Fjalia pyetëse kemi thënë që na shërben për të pyetur diçka. Po me çfarë mbaron kjo fjali? Kjo fjali kemi thënë që mbaron me pik pyetje. Atëherë nxënës të dashur, sot do ta mësojmë fjalin thirrmore. A thua vallë për çfarë na shërben fjalia thirrmore? Po me çfarë mbaron ajo? E shohim së bashku. Atëherë nxënës të dashur, lexojmë së bashku fjalin. Sa të mirë e keni atë fëmijë. Çfarë shpreh kjo fjali? Me se fillon dhe mbaron ajo? Kjo fjali nxënës të dashur e shohim që fillon me shkronjë të madhe, ndërsa mbaron me pikë çuditëse. Dhe fjalia sa të mirë keni atë fëmijë shpreh gëzim, kënaqësi, çudi, frikë e tjerë. Këto lloj të fjalive të cilat i shprehin këto ndjenja quhen fjali thirrmore. Fjali thirrmore gjithmonë fillojnë me shkronjë të madhe dhe mbarojnë me pikë çuditëse. Edhe njëherë, fjalit të cilat shprehin gëzim, kënaqësi, çudi, frikë e tjerë quhen fjali thirrmore. Ushtrojmë së bashku. Nënvizoni fjali thirrmore. Këtu i kemi disa fjali të cilat do t'i lexojmë së bashku e pastaj do i nënvizojmë vetëm fjali thirrmore. Një ditë kishte hipur në autobus. Në një stacion më tej, hipi edhe një plak. A i ungrit me një herë në këmbë dhe ja liroj vendin. Sa ju bë qefi gjyshës? A shenje? Sa ju bë qefi gjyshës është fjali thirrmore. E dim që është fjali thirrmore sepse shohim që kam baruar me pikë çuditëse, apo jo? Në autobus të gjithë thanë, sa fëmijë mirë. Po këto, edhe këto e kemi edhe një fjali tjetër thirrmore. Kjo fjali e shohim që po fillon me shkronjë të madhe, dërsa po mbaron me pikë çuditëse. I lumt. Edhe kjo është një fjali thirrmore. Ka filluar me shkronjë të madhe, ndërsa ka mbaruar me pikë çuditëse. A jemi në rregull deri këtu? Vazhdojmë. Kështu duhet të veprojnë të gjithë fëmijët. A është kjo fjali thirrmore? Jo, pra kjo nuk është fjali thirrmore. E shohim që në fund të kësaj fjalie kemi vendosur pikën, kështu që kjo është një fjali dëftore. Tani, nënvizoni me ngjyrë të kuqe fjali dëftore dhe me ngjyrë blu fjali thirrmore. Shoku nuk folje, uli kokën si zën në faj dhe i vajti pas. I bën detyrat së bashku dhe pastaj luajtën sa u kënaqen. E shohim që fjalia e parë është me ngjyrë të kuqe, që do me thënë kjo fjali është një fjali dëftore.
Shohim që ka filluar me shkronjë të madhe dhe ka mbaruar me pik. Kemi thënë që fjalia dëftore mbaron me pik. I bën detyrat së bashku dhe pastaj luajtën sa u kënaqen. Edhe kjo është një fjali dëftore, sepse ka filluar me shkronjë të madhe dhe ka përfunduar me pik. Dhe me anë të këtyre dy fjalive ne kemi përshkruar apo kemi treguar diçka, ju kujtohet nga fjalia dëftore. Prindërit e shokut i thanë, të lumt, ti je një fëmijë shëmbullor. Prindërit e shokut i thanë, edhe këtë nuk e kemi fjali thirrmore. Pastaj, fjalia të lumt është një fjali thirrmore, sepse ne jemi duke shprehur ndjenjat tona, apo jo, si dhe ka mbaruar me pikë çuditëse. Ti je një fëmijë shëmbullor. Këtu e kemi një fjali dëftore përsëri. Vazhdojmë. Shndërroni fjalit si pas modelit. Do me thënë, ne këtu kemi të paraqitura disa fjali dëftore dhe të njëjtat fjali do t'i shëndrojmë në fjali thirrmore. Ky fëmijë është i sjellshëm. Sa i sjellshëm është ky fëmijë? A shihni nxënës të dashur? Si kemi arritur ta shëndrojmë nga fjalia dëftore në një fjali thirrmore? Keni kujdes edhe në intonacionin e zërit, e shihni që e ndryshojmë, apo jo tek fjali thirrmore. Vazhdojmë. Albana mëson shumë. Sa shumë mëson Albana? A shihni? Edhe këtu e kemi shëndëruar në fjali thirrmore. Manjola është shumë e rregullt. Sa e rregullt është manjola? A e shohim? Jemi duke shprehur çudi. Sa e rregullt është manjola? Taulante e ndihmon shumë motrën e vogël. A e shohim se e kemi shëndëruar në fjali thirrmore? Sa shumë e ndihmon taulanti motrën e vogël? A dëgjoni intonacionin e zërit? Edhe këtu ne kemi shprehur në çudi. Ose mund të themi që kemi shprehur edhe knaqësi, sepse na duket shumë mirë që taulante ndihmon atë shumë motrën e tij të vogël. Vazhdojmë. Krijoni katër fjali thirrmore që shprehin ndjenja të ndryshme, sipas figurës së dhënë. A jeni gati? Vazhdojmë. A thua, shohim këtu që kemi një akullore, apo? Akulloret janë të pëlqyera të fëmijeve. Si mund ta krijojmë një fjali për këtë që po shihni në figurë? Sa akullore e madhe. Do me thënë, ne me këtë fjali kemi shprehur habi, apo? Kemi krijuar një fjali thirrmore me anë të cilës ne shprehim habi. Vazhdojmë. Çfarë shohim këtu, një akullore tjetër, apo? Mirë po, më duket mua që akulloria këtu është më e lumtur, më e gëzuar. Atëherë, si mund ta krijojmë një fjali për këtë? Sa më pëlqye ka të ha? Do me thënë, me këtë fjalin e kemi shprehur knatësia, po? Bukër, vazhdojmë. Po këtu, e shohim një akullore cila më duket mua që është pak e mërzitur, apo jo? Si mund ta krijojmë një fjali për këtë? E gjora akullore, po shkri nga i nxehti. Do me thënë, ne kemi formuar një fjali thirrmore me anë të së cilës ne shprehim keqardhje, apo? Vazhdojmë edhe me fotografinë e fundit. Këtu po e shohim një akullore e cila është zemruar, apo? Si mund ta krijojmë një fjali për këtë akullore e zemruar këto? Çakullore pa shije. Ne kemi shprehur, do me thënë, me këtë fjali kemi shprehur zemrim. Edhe kjo është një fjali thirrmore. Nxënës të dashur, uroj që me këto që fa shpjeguam sot keni arritur që ta kuptoni fjalin thirrmore. Dhe tani më mund ta bëni dallimin në mes fjalis thirrmore, dëftore dhe asaj pyetëse. Deri më tash ju lumë për punën që ju po e bëni gjatë tërë këtyre ditëve. Miru pashim në orët e ardhshme.